rikthehet në Qytu, festivali i blerjeve me ulje të mëdha nga data 14 deri më 17 mars. Për 4 ditë me radhë, ofertat prekin dyqanet e veshjeve për të rritur dhe fëmijë, dyqanet me produkte të shtëpisë, elektronikës e shumë çka tjetër që gjendet në Qytu. Një eksperiencë e tërë që vjen në formën e festivali blerjesh argëtimi, një koncept ky huazuar nga vendet e tjera dhe për te i kontinentit ku vion të zhvillohet prej dekada shumë sukseshëm. Ne kemi krijuar një konsistencë në QTU me këtë festival, i cili është rritur shumë në përmas në popularitet dhe në atrakcionet që i ofron vizitorve. Tashmë është një event që vizitohet gjërësisht dhe sjell modën, gastronomin, teknologjin në një formë shumë ekspresive, feste dhe argëtimi. Si çdo shopping festival edhe ky sjell jo vetëm oferta dhe ulje, por edhe surpriza. Për gjatë 4 ditëve fëmijët do të kenë mundësi të argëtohen në një mjedis multidimensional në hollin kryesor të qendrës. Gjithçka ka në fokus kënaqësinë e fëmijëve me aktivitete falas. Festivali këtë herë do të sjellë një organizim shumë të madh, multidimensional për fëmijë me disiplina të ndryshme në zbavitje në argëtim dhe është traditë që t'i japi mundësinë klientëve të blejnë me ulje shumë të mëdha deri në 60-70% në dyqanet e qendrës. QTU, qendra e parë tregtare e shqiptarëve, është pjesë e grupit Balfin.